Ish-ministri i jashtëm Ditmir Bushati e ka cilësuar një hapër para në procesin e normalizimit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, takimin që Albin Kurti zhvilloi në Bruksel me Aleksandr Vučićin. Bushati thotë se plani europian ka disa elementë mjaft pozitiv për Kosovën, ku përmendet reciprociteti, pranimi i integritetit dhe suverenitetit territorial të Kosovës, por edhe për pandryshueshmërinë e kufive. Mendoj që është një hapër para në një proces të gjatë dhe sfidues që ka lidhje me normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Ne jemi njohur vetëm me tekstin e planit europian, por ende nuk dimë detajet që duhet përbëj aneksi i këtij plani dhe mekanizmi implementimi. Plani ka disa element mjaft pozitiv sepse për herë të parë flitet për reciprocitetin, pranohet integriteti dhe suvereniteti territorial i Kosovës për pandryshueshmërinë e kufive. Natyrisht njohja e pasaportës kosovare, njohja e simboleve të Kosovës janë element që flasin për një njohje implicite, thot Bushati.